Fjalët i merr era, është koha dhe duhen vepra. Referuar Kushtetutës sonë dhe konkretisht nenit 150, pika 1, i propozoj këtij Këshilli të nisim procedurat ligjore për të kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve formularët tip për mbledhjen e 50 000 firmave për secilin prej të dy ligjeve, për ta çuar vendin në referendum kombëtar për shfuqizimin e ligjit për investimet strategjike dhe të ligjit për Paketën e Maleve. Ju jeni dëshmitarë se si komunitete të ndryshme, nga jugu në veri, po përballen me vjedhjen e pronave përmes një ligji të ashtuquajtur “Për investimet strategjike”, një ligj krejt i padrejtë, që po largon nga vendi komunitete të tëra. Është një mjet juridik për të marrë kullotat e fshatrave dhe të parëve tanë dhe për t'ua dhënë të ashtuquajturve patronazhistë dhe atyre më të zellshëm madje, për t'i kthyer në çifligarë të pasur të fshatrave të drobitur të vendit tonë, që më pas të diktojnë votën e kujtdo përmes nevojës së njerëzve për të mbijetuar dhe për t'u punësuar në çifligjet e reja.